Flasim për kampionatin shqiptar të futbollit. Laçi vazhdon të impresionojë duke arritur fitore të rëndësishme në superiore. Për të zhvilluar një intervistë për sukseset e kurbinasve, do të flasim me futbollistin Emiliano Musta. Emiliano, përshëndetje. Përshëndetje. Fitoria me Kuksin vlen dyfish sepse largoni nga gara një rival direkt për aspiratat sezonale dhe nga ana tjetër ngushtoni diferencën me Kreun. Si u prit ky sukses në skuadër? Shëvërdeta e gjësa po thatë, pasi një fitore shumë vlera janë ndaj Kuksit, pasi e larguam nga 10 pikë nga ne. Dhe normalisht që është ambienti dhe atmosfera shumë e mirë në ekip, pasi ishe fitore me vlera dhe entuziazmi është në maksimum, pasi po bëjmë shumë mirë në këto javë të fundit të kampionatit. Duket sikur trajneri Duro ju ka shndëruar, sikur ka të shkopin magjik, le ta themi. Çfarë ka ndodhur? Mund ta zbulosh diçka më tepër sepse keni pasur realisht rezultate mjaft mira dhe ekipi më në formë i kampionatit. Po, tani profesor Duro ndjen vlerat e tij pasi ka vite që në Superligën dhe punon në Superligë dhe ka gjetur do të thoya unë ato pikat e dobta që kishte ekipi jon, qetësia që na mungonte me ardhmën e profesor Duro, çdo gjë Secili është në punën e tij dhe ndjehemi mjaft qetë dhe rezultatet tregojnë që ai po bën shumë mirë me ekipin tonë. Megjithatë ti mund ta zbulosh diçka më tepër sepse e një mirë trajnerin Duro ke punuar me të, ka marrë tek Flamurtari Vlorës, ke punuar edhe tek Kuksi, tashmë je ke Laçi. Është vërtet, kjo që ju sapo thatë, profesor Duro ka qenë ai që ka insistuar që unë të bashkohesha Flamurtarit përpara dy sezonesh dhe tre sezonesh, edhe për mua është ndër të privilegjë që punoj me të, pasi është trajner mjaft i mirë, që kërkon maksimumin nga çdo kush, është shumë strikt dhe serioz në punën e tij dhe besoj se ardha ditë Laçi i dha akoma më shumë ekipit atë seriozitetin dhe impulsin që i mungonte, pasi vinin nga disa rezultate jo pozitive, shumë pristin gjëra mjaft më dha nga ne dhe ju media na kishit etiketuar si ekipi pretendent për kampion. Dhe besoj tashmë jemi në rrugën e dur, kjo fale edhe profesor Duros, po edhe stafit profesor Duros që qëndron nga mbrapa, që është Sero, Noka dhe Andi Kulli, që janë dy ndihmësat e profesor Duros, që janë ndjem mjaft përgatitur në punën e tyre. E ke kërkuar titullin me disa skuadra, ke qenë pjesë edhe te Utës edhe te Kuksi, por duket sikur me Laçin je më afër. Diferenca me Kreun është vetëm një pikë, vllaznia që kurioson, por po kalon një moment delikat në kampionat. E kam kërkuar titullin, shpresoj të arrij këtë vit, por unë besoj se titulli është afër dhe larg, sepse siç ishim para 6 javësh shumë larg titullit, na kishin nxjerrë nga gara, tashmë na kanë futur përsëri në garë. Por që shpresoj të jetë ky vit i durë edhe për mua, por edhe për Laçin që të bëjmë diçka të madhe këtë sezon. Por nuk e di, shpresojmë shumë që të ecim sa më mbar edhe me këmbë tokë të arrijmë qëllimeve tona. Sepse nëse shohim edhe tabelën e klasifikimit regjia na mundson, shohim që diferenca është shumë e ngushtë, janë në valle le ta themi 4 skuadra për objektivin madhor. Vllaznia, Teuta, Laçi edhe Partizani, ndërkohë Tirana është diçka më larg me 32 pikë, i diferencë e konsiderueshme. Kë shikon si skuadrën më të rrezikshme për këtë objektiv që ju i keni vendosur vetes, ka vendosur klubi në këtë edicion? A shumë dohet kërëgjera diçka që objektivi i klubit nuk ka dalë në një gjitharisht që ne jemi për kampion, pasi presidentin e kërkuar që të marrin pjesë në Kupat e Europës. A shumë, për dhe sa jemi në këtë pozita, pëse më sëntojnë diçka më shumë. Para, e dyta është që ekipet aty janë gjitha, është shumë mirë që janë, është në garë katërshe, pretendenti është akoma Vllaznia, për dhe sa është vend e parë, ato janë pretendent kërësorë. Pasi se kush do ka bëjë më pak në këtë javë të ardhshme, do të tregoj se kush është më i fortë, edhe kush e meriton të jetë në vendin e parë apo në vendin e dytë kështu. Në aspektin personal, Musta ke pasur paraqitje pozitive, 3 gola, 1 asist, i kënaqur me këtë që ke me paraqitjet që ke dhënë në fush? Deri diku jam i kënaqur, pres akoma më shumë nga vetja. Sepse jam një lojtar me eksperiencë, tashmë mundohem ta ndihmoj ekipin sa më shumë me asist, me gola, por rëndësishme është që për këtheje në pikë dhe fitore, por deri diku jam i kënaqur, shpresoj që ta arrij atë kuotën time të golave apo tasit që kam diku te 5-6 gola në sezon. Si mbrojtës që jam, besoj që është. Kampionati është i gjatë, ka edhe një fazë gjysmë për të luajtur, kështu që mund ta realizosh këtë objektiv, por dua të zbulojmë diçka më tepër, kush është ëndra ansirtare e Mustës? Ëndra ansirtare e Mustës.
Tashmë unë jam në një mosh, po në 29 vjeç, nuk e se jam një lojtar i ri që të shpresoj për një largim nga kampionati shqiptar në një ekip për karrierë. Gjithsesi, asnjëherë nuk është vonë për asgjë dhe shpresoj të bëj një vit sa më të mirë, sezon sa më të mirë, shpresoj të mos shpallemi kampion ose Kupa e Shqipërisë. Dua të fitoj titull, këto janë ndrat e mia tashmë. Pastaj nëse ec në çdo gjë mirë, pse jo, e ndra gjë futbollisti është i gomollim kombëtare shqiptare, besoj do ishte diçka e plotësuar profesionalisht nga ana ime. Pra mund themi që nëse flasim për pengjen karrierë pa diskutim është ndoshta debutimi me kombëtare ose një transferim jashtë vendit, që nëse ke paraqitje të mira dhe mund ndodh diçka. Është vërtet, është vërtet. Pra pastaj prandaj ju atë se ka pak më lart që kjo pjesa e transferimit jashtë diku në këto ligat që t'japin mundësi të zhvillohesh akoma më shumë, e kam ndjekur këtë etapë, si tashmë jam 29 vjeç, gjithë hedhë syt nga talentet e ri, por një transferim në një ligë që paguhet mirë financiarisht, përse jo, ose një gomëllim në kombëtare do ndihmon të akoma më shumë që ta arrija këtë që unë kërkoj. Por gjithsesi shpresoj të bëjmë gjëra të mira edhe të mëdha këtë ditë me Laçin, jemi në rrugën e duhur. Musta shkurtimisht edhe një koment për ndeshjen e radhës në kampionat me Apollonin në Letër, duket një rival i lehtë, por në fakt në fush ka treguar se ju hapun skuadrave me Partizanin barazojnë në mesjavë. Është vërtet, se s'ka ndeshje të lehta tashmë në Letër, siç e thatë, janë mund të jetë një ekip i lehtë, por pikërisht Apollonia që na mundin në fazën e kaluar me rezultat 1-0 në Fier, kështu që nga dita sot me jemi përqendruar vetëm në kjo ndeshje dhe shpresojmë dhe duhet më patjetër të marrim 3 pikëshën që të vazhdojmë në këtë rrugë që kemi nisur me këtë fitore këtë javë të fundit. Milano, kemi mbritur në fund të intervistës. Falenderoj dhe uroj suksese me Laçin në këtë sezon. Faleminderit, suksese gjithashtu dhe ju në programin tuaj.